Përshëndetje, unë jam Klida Tani dhe sot do vazhdojmë leksionet mbi rehabilitimin neurologji dhe sot do flasim për Alzheimerin. Alzheimeri në të vërtet futet brenda në grupin e sëmundjeve neurodegenerative progresive. Simptomat kryesore e Alzheimerit është vështirësia e kujtesës së ngjarjeve të fundit. Kjo është nga simptomat kryesore, normalisht sipas stadeve varet pastaj simptomat përkeqësohen. Çfarë ndodh është që gjatë zhvillimit të sëmundjes duken simptoma të ndryshme, si për shembull probleme gjuhësore, fillon gjuha dhe vështirësohet, harohen fjalë, ndodh disorientimi në hapësirë, ndodhen ndryshime të humorit, në përgjithësi përkeqësohet humori, mund të bëhet pacienti agresiv, mund të shkojë në gjendje depresive, mund të ketë humbje motivimit, mund të shkojë deri në moskujdesje ndaj vetes, edhe normalisht ka probleme sociale. Këto janë nga simptomat të përgjithshme të zhvillimit të sëmundjes. Faktorët të cilët konsiderohen që mund të jenë ose etiologjia e sëmundjes, edhe pse në të vërtetë Alzheimeri, që është pjesë e demencës, nuk konsiderohet, nuk ekziston një etiologji saktë të sëmundjes. Ekzistojnë disa ide të cilat mund të shkaktojnë këtë lloj sëmundje. Një nga idetë është që disa bashkime genes të ndryshme mund të shkaktojnë ose mund të kenë predisponibilitet për të krijuar Alzheimerin. Konsiderojnë që hipertensioni, depresioni, trauma të kokës dhe problemet metabolike mund të jenë disa nga etiologjitë. Hipertensioni dhe problemet metabolike futen normalisht brenda idesë Alzheimerit. Disa madje konsiderojnë Alzheimerit si diabetit të tipit të tretë, që mund ta dëgjoni shumë shpesh tek studimet e reja që konsiderohet që është ajo një sëmundje metabolike. Kështu që etiologji të mirëfillt nuk ekziston, po etiologji të ndryshme mund të shkaktojnë sëmundjen e Alzheimerit. Sëmundja ka 4 stade, ose ndajmë në 4 stade. Para demencës është sëmundja ose fillimi i simptomave. Në vërtet, fillimin e simptomave duken si plakje normale të një pacienti. Në përgjithësi këto dukesh normale të një pacient në moshë geriatrike, 70 vjeç e msipër. Problemet tipike të këtij stadi janë problemet kognitive. Pacienti nuk është i vëmendshëm, nuk është i përqendruar, nuk është i aftë të bëjë llogaritje të vogla, ka probleme në zgjidhjen e problemeve momentale, në vendimarrjen momentale, ka probleme në mendimin abstrakt të ideve të ndryshme dhe ka dhe humbje të kujtesës të shkurtër. Çfarë ka bërë sot, çfarë ka bërë dje, çfarë ka bërë nda kësaj jave, normalisht nuk ka humbje të kujtesës afatgjatë. Vazhdimësia është fillimi i sëmundjes. Këtu problemet bëhen pak më të rënda, problemet janë më të dukshme dhe kuptohet që pacienti nuk ka thjesht plakje ose probleme të kujtesës, po ka probleme realisht, mund të ketë simptomat Alzheimer. Dhe këtu, në këtë stad, pothuajse të gjithë familjarët e kuptojnë që personi duhet vizitohet ose mund të ketë Alzheimer. Dhe të fillimi i sëmundjes janë probleme të folurit, nuk kujton fjalë të sakta që i ka pas kujtuar ose i ka pas përdorur shpesh, mund të ketë probleme ekzekutive dhe agnozi, që do thotë pacienti nuk njeh objektet dhe çfarë funksioni kanë dhe nuk di të përdorë objektet. Kështu që këto të tre lidhen bashkë, probleme ekzekutive, agnozia dhe apraksia. Nuk njeh objektet e veta ose objektet më të njohura. Për shembull, mos të njohë çfarë është stilolapsi dhe çfarë funksioni ka ky stilolaps ose çelësi. Donjëherë mund të ngatrojë cili çelës është i nevojshëm për të hapur derën ose për të hapur makinën. Dhe memoria afatgjatë nuk humbet akoma, pacienti është i aftë të kujtojë gjithë jetën e vet, por memoria afatshkurtër është shumë problematike. Pacienti realisht nuk kujton jetën e tij afatshkurtër vitin e fundit, edhe nuk është i orientuar në hapësirë. Nëse e pyesni ku ndodhet, çfarë viti është, nuk i mban mend. Kështu që në këtë stad mund të përdorë shumë mirë mini-mental state examination që e keni tek vlerësimi neurologjik, ekzaminimi neurologjik që kemi bërë në fillim. Stadi i tretë është stadi i mesëm ose stadi mesatar. Dhe në këtë stad pacienti fillon gjendja përkeqësohet. Pacienti është më desorientuar, nuk njeh hapësirën dhe mundësia më e madhe është që nuk del vetë dot nga shtëpia sepse humbet rrugën. Nuk është më i pavarur, ka nevojë për dikë që të kujdeset për të, që të dalin jashtë ose në të vërtetë dhe për kujdesin e higjienës së tij. Ka probleme me të folurin, humbet lidhjen e fjalive me dhe fjalëve, nuk mund ta përfundojë një fjali deri në fund, fjalët ndonjëherë ngecen dhe nuk e logjikon dot fjalin deri në fund. Mund të ketë pamundësi të kujtesës të afërme, sidomos të afërme të cilën nuk i takon aq shpesh. Memoria afatgjatë fillon dhe humbet,
Këtu kuptohet që jemi në stadin e mesëm dhe mund të fillojnë problemet e agresivitetit, problemet e humorit, problemet e depresionit, problemet e sjelljes së pacientit dhe mund të ketë luhatje humori. Një periudhë mund të jetë depresiv, një periudhë mund të jetë shumë i lumtur, një periudhë mund të bëhet agresiv. Kështu që ky është stadi i mesëm dhe stadi i fundit që është avancimi i sëmundjes. Më falni, derisa të kthehemi tek te avancimi i sëmundjes, pacienti pothuajse është i varur totalisht nga ndihma e personave të tjerë. Pacienti ka nevojë për një kujdestar pothuajse 24 orë në ditë, është në gjendje apatike, nuk ka fare emocione, nuk reagon në aspektin social as afër me familjarëve, nuk i njeh familjarët e vet. Humbet totalisht e folura e pacientit, humbet tonusi muskular për arsye të paaftësisë së pacientit të çojë dhe mundësia më madhe është të përfundojë në karotë me rrota dhe nuk është i aftë të kujdesë ndaj vetes dhe nuk është i aftë as të ushqehet vetë. Në avancimin e sëmundjes ky është dhe fundi i sëmundjes që pacienti është afër vdekjes. Në aspekti parandalimit të sëmundjes kemi disa mundësi, në të vërtetë si sëmundje nuk është që shërohet. Fakti që është neurodegenerative progresive është një sëmundje që gjithmonë ka progresivitet, një sëmundje që përkeqësohet gjithmonë. Ekzistojnë disa mundësi që mund të parandalohet përkeqësimi i sëmundjes, mund të parandalohet si sëmundje, duke kujdesur për 3 aspekte kryesor. E para është jetesa, pacienti sa më aktiv të jetë pacienti në lexim, në mësimin e gjërave të reja, të rritet aftësia e pacientit të zhvillohet sistemi nervor qendror me neuroplasticitetin, duke mësuar gjuhë të reja, duke lexuar gjëra të reja, duke plotësuar fjalë kryqje, duke bërë sport, duke bërë aktivitete sociale, nuk i lejoni neuronet në një farë mënyre të vdesin ose neuronet të degenerohen. Gjithmonë krijoni lidhje të reja neurale me neuroplasticitetin dhe ndihmoni dhe parandaloni që të përkeqësohet sëmundja ose parandaloni krijimin të Alzheimerit. Një mënyrë tjetër është përmirësimi i dietës, ushqimi i shëndetshëm me proteina, vitamina, zarzavate, fruta e të tjera dhe evitimi i ushqimeve të shpejta, ushqimeve me shumë sheqer, ushqimeve që krijojnë inflamacion. Medikamentet perdoren, normalisht ekzistojnë medikamente për sëmundjen e Alzheimerit, por nuk është që përmirësojnë gjendjen dhe nuk shërojnë Alzheimerin. Kështu që medikamentet përdoren si parandalim ose në një farë mënyrë nga mjekët jepen medikamentet me idenë që të ndihmojnë pacientin, mund të jepen edhe multivitamina që të përmirësojnë pjesën e dietës, por dihet që medikamentet nuk janë trajtimi kryesor i sëmundjes. Në aspektin e fizioterapisë, ku duhet të bazojnë ju si fizioterapist, qëllimi kryesor i fizioterapisë në të vërtetë nuk është që mund të shëroni diçka tipike, se simptomat e Alzheimerit nuk janë fizike aq shumë se sa janë kognitive, por qëllimi kryesor, 3 qëllimet kryesore mund të themi janë përmirësimi i funksionit të sistemit nervor qendror dhe kujtesës dhe këtë gjë e bëni me aktivitetin fizik. Ushtrimet e rregullta dhe aktiviteti fizik duke stimuluar qarkullimin e gjakut, duke stimuluar ndryshimin e oksigjenit dhe përmirësimin e frymëkëmbimit të pacientit, normalisht bën dhe qarkullim më të mirë të gjakut në sistemin nervor qendror dhe në tru dhe automatikisht mund të parandaloj progresivitetin e sëmundjes ose mund të parandaloj fare sëmundjen, si e thamë dhe përpara te pjesa e jetesës. Gjithashtu, te ky pacient përmirësoni forcën muskulare, përmirësoni ekuilibrin, përmirësoni aftësinë për të ecur, sepse duke përmirësuar forcën muskulare, atëherë parandaloni dhe humbjen e fuqisë së muskujve të pacientit, që thamë dhe përpara që vjen te avancimi i sëmundjes, që është përkeqësimi i motorikës dhe lëvizshmërisë. Gjithashtu këtu parandaloni dhe rrëzimet, që janë problemi kryesor tek pacientët geriatrik ose pacientët me probleme degenerative, neurodegenerative. Çfarë mund të bëni? Çfarë teknikash ju si fizioterapist mund të përdorni? E para teknika janë shenjat verbale, tingujt dhe prekjet, që do thotë shenjat verbale mund të përdorni si udhëzime të shkurtra, t'i tregoni pacientit realisht çfarë duhet të bëj, mund ta prekni dorën e pacientit, tregoni lëvizjen e tij,
Dhe në këtë lloj forme, duke treguar çfarë lloj lëvizje pacienti duhet të bëjë, juve stimuloni anën kognitive, anën e vëmendjes dhe përqendrimit të pacientit, sepse gjatë kohës që bëhet ushtrimi, ai dhe dëgjon se si kryhet ushtrimi dhe shikon se si bëhet ushtrimi, kështu që përqendrohet akoma dhe më shumë. Pasqyrimi, ju si fizioterapist ose si instruktor mund të bëni ushtrime dhe pacienti të kopjojë ushtrimin që bëni ju, ose në të njëjtën kohë pacienti mund të bëjë ushtrime para pasqyrës duke parë veten e vet se si po i bën ushtrimet. Në këtë lloj mënyre, një farë mënyrë stimulohet sistemi nervor qendror dhe motivohet duke parë lëvizjen dhe duke u bërë pacienti më i vëmendshëm dhe më i përqendruar gjatë lëvizjes, dhe pasqyrimi automatikisht krijon edhe neurone të reja dhe ndihmon neuroplasticitetin. Gjithashtu, ushtrimet me sekuenca të ndarë, këtë kemi thënë dhe në sëmundjet të tjera neurodegenerative, si Parkinsoni dhe cerebellumi, që kur ndani një ushtrim në sekuenca dhe pastaj bashkoni, e bëni ushtrimin më të thjeshtë për të kuptuar dhe për të bërë. Sepse ndonjëherë ushtrimet janë shumë të vështira për të perceptuar dhe pacienti nuk i bën në sekuenca, nuk e bën në zhvillimin e duhur gjithë ushtrimin. Duke ndarë në sekuenca, atëherë e bëni më të thjeshtë për të kuptuar dhe memorizuar. Dhe pastaj bashkoni sekuencat dhe ushtrimi bëhet i tërë. Pastaj mund të bëni pjesë të bëbatit që do ta bëjmë në pjesët praktike, që është handling, domethënë drejtimi dorë me dorë, që fizioterapisti prek dorën e pacientit ose këmbën e pacientit ose trupin e pacientit dhe drejton lëvizjen, kështu stimulon një farë mënyre prap zhvillimin, orientimin në hapësirë, dhe normalisht trajtimi i muskujve, që do thotë që një farë mënyre duke forcuar muskujt, juve i trajnoni ata muskujt që të aktivizohen dhe të përgjigjen ndryshimeve në sipërfaqe të drejta dhe të paqëndrueshme, që një farë mënyrë aktivizoni me ushtrime ekuilibri, me ushtrime në sipërfaqe të paqëndrueshme, me ushtrime në vështirësi, për shembull hipjes vitre shkallëve, ose dhe realisht trajnimi i muskujve me ushtrime rezistence. Atëherë ndihmoni që pacienti të ecë më mirë, të jetë më i sigurt në ecjen e vet dhe të parandaloni rrëzimet e pacientit. Kështu që këto janë disa teknika që juve mund të përdorni te pacientët me sëmundje neurodegenerative, sidomos te Alzheimeri. Dhe me këtë slide e mbyllim leksionin e Alzheimerit. Normalisht neve do tregojmë dhe praktikisht ushtrime në video të tjera. Ju falenderoj shumë për vëmendjen, shifemi te leksioni i ardhshëm.